Radhe pa zakond njerëzish mira vullnetar për të vendosur qip në tru. Kompania Elon Musk ka rritur të zhvilloj një qip të avancuar dhe tani është në procesin e gjetje se një personi që do tjeti gatshëm të bëhet një kavje duke vendosur një pajisje fjalë për fjalë në kafkën e tij. Gjëja mbres lënë se rastit është se mira njerëz u paraqiten për të qenë pjesë e eksperimentit të një vale të paprecedent precedent, interesimi për diçka kaq të paprecedent. precedent. Ky zbulim erdhi nga një artikull i Bloomberg i shkruar nga biografi i Musk, Ashley Vance. Në fakt, i njëjti artikull flet për gatishmërinë e publikut për të integruar në këtë teknologji futuriste në kokën e tyre cila supozohet të mbushë ndekun midis trurit njeriu dhe makinave, edhe pse Neuralink ende nuk e ka implantuar pajisjen e saj tek njeriu, ajo ka plane shumë ambicioze për të ardhmën e afërt sipas Vance i cili ka vizituar objektet e Neuralink disa herë gjatë viteve të fundit kompania synon të operojë me 11 persona brenda vitit të ardhshëm dhe parashikon të zgjerohet në më shumë se 22 mijë njerëz të rin vitin 2030. Në fillim të këti viti, Administrat Amerikane e Ushqimi dhe Barnave FDA miratojë Neuralink për të filluar provat njërzore me qipin. Këj mirati merdi pas një refuzimi fillestar në Mars për shkak të shqecimeve të sigurisë si pas Reuters. Shqecimet përfshini lëvizje në munchme të telave të lidhur me qipin e trurit brenda kokës së subjektit dhe reziku në mbinë zëhjesë të qipit. Pavarësisht nga këto pengese Neuralink vazhdoi dhe filloi të rekrutonte pjesëmarrës për provën inauguruese njerëzore në shtator. Duke sunuar njerëzit me kuadri plegjit të shkaktuar nga dhimbjet e shtyllës kurizore ose ALS, kompania postoi në blogun e saj një përshkrim të detajuar të procesit të rekrutimit.